Përshëndetje nderuar televizionistë, çështja e ditës këtu në News 24 do të flasim sot për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur ditën e djeshme ku avokati Sokol Mëngjesi u dhunua barbarisht në ish blok kur po shoqëronte të birin e mitur në ambientet e kopshtit numër 31 nga tre persona tashmë të identifikuar u godit me leva dhe me mjete të forta duke ngelur i plagosur në vend dhe duke humbur ndjenjat. Aktualisht ndodhet në spitalin e traumës i intubuar. Shpresojmë që të përmirësohet shëndeti i tij në ordinvim. Do të kemi komunikim drejt për drejt mbi këtë fenomen të shëmtuar që ka ndodhur ditën e djeshme në kryeqytet me kreun e avokatëve penalist, avokatin e nderuar zotin Sajmir Vishaj. Zoti Vishaj, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje. Si e pat ngjarjen e djeshme? Krimi ngre dorë mbi avokatët? Jo, krimi ngre dorë kundër shtetit, sepse në rasti konkret kemi disa ngjarje njëra pas tjetrës, ku në Shkodër një gjyqtarit i vendoset bombë, ku kemi prokuror të kërcënuar, ku kemi avokat çdo javë të kërcënuar, tregon që një revansh që ka marrë krimi ndaj organeve të sistemit të drejtësisë. Unë mendoj që ngjarje djeshme duhet të sjellë më shumë vëmendje në radhën e organeve ligjzbatuese, pasi prekja e një avokati do të thotë prekës shtetit. Ashtu si shteti u ngrit në këmbë kundra një polici të vrarë, që jemi të gjithë të dhimbshëm se ratë parë jemi njerëz, ashtu si përkram një gjyqtar që i vendosëm bombën natën këtë derë shtëpisë, ashtu si përkrajmë çdo prokuror të SPAK-ut, duhet na përkraj të gjitha institucionet ligjzbatuese që fenomene të tilla të parandalohen, jo të veprohet mbasi ato të ndodhin. Ajo që unë do të kërkoja sot nga i madhe i vogël në Shqipëri është që të lutemi të gjithë, sepse gjendja e profesor Sokol Mëngjesit apo avokatit të nderuar, që është një avokatët më të mirë të Shqipërisë, është e rëndë. Ndodhet ende në intubim i cili ka pasojat e veta. Mjekët po mundohen që gjendja e tij mbas intubimit të kthehet në normalitet, pasi ka shumë gjakderdhje në pjesën e kafkës, çka do të thotë që gjendja është shqetësuese. Ne urojmë shpirtërisht që kjo gjendje për vetë avokatin dhe kolegun ton të jetë e kalueshme, ashtu dhe për familjarët e tij dhe për ne si koleg, ta kemi sërish në radhët tona, pasi kemi një nga avokatët më të mirë që është kënaqësi të punosh, të bashkëpunosh, të bashkëveprosh, dhe të dëgjosh apo të mësosh prej tij. I bashkojmë edhe ne lutjeve tuaja, zoti Vishaj. Dhe disa pyetje të shkurtra për rastin dhe për fenomenin në tërsi. Ju përmendët disa precedent në hyrjet e emisionit. Përse janë shtuar rastet? Përse krimi vijon dhe guxon tashmë të kthejë dorë mbi shtetin? Mbase disa mburavec nuk guxojnë vetë të dalin drejt për drejt dhe paguajnë persona me para për të goditur profesionistët apo pjesëtarët e sistemit të drejtësisë, unë nuk arrit të kuptoj të godasësh një avokat i cili në fund ka një profesion apo detyrë fisnike, ku njëra palë të cilët ai do të mbroj pa hyrë palës tjetër në akë, do të veproj pro dëshirave të tyre, dhe është kontratë e shkëmbimit ajo në, sidomos në çështjet civile, ku palët ndajnë atë çfarë kanë fituar me sistemin gjyqësor. Por njerëzit këtu ndryshe lidhin marrëveshje dhe ndryshe veprojnë, nuk e din që një kontrat e lidhur me disa avokatit është një vendim gjukate, sepse hynë në titull ekzekutiv, që vepron drejt për së drejti nga përmbarimi. Nuk ka më kohë që drejtojë gjukatës, po kontrata e në shkrua nga palët në avokati me palët, hynë drejt për së drejti në fuqi, çka do të thotë që të gjitha pikat e saj do zbatohen. Çfarë mund bëhet më shumë nga institucionet për mbrojtjen e jetës të avokatëve, se dhe gazetarët janë gjithashtu një shtres tjetër vulnerabël ndaj sulmeve, po ndaj avokatëve konkretisht. Çfarë mund të bëjnë më shumë institucionet? E para njëherë unë i bëj thirrje posa politike që u munduan ta ngjyrosin këtë ngjarje, që nuk ka lidhje fare as me mbrojtjen e kryeministrit, ish kryeministrit apo të ish presidentit, sepse ka të bëj drejt për së drejti me detyrën e tij. Mendoj që në rasti konkret të gjithë avokatët që kanë probleme të tilla duhet të kallëzojnë. Po ne jemi gjithmonë tolerant dhe nuk kallëzojmë dhe arrim deri këtu.
por mendoj që kjo çështje nuk erdhi rastësisht dije në orën 9. Kjo çështje ka ko një mosmarrveshje ti duheshe zgjidhur më përpara dhe me marrveshje midis parëve, por edhe ligjërisht nga ana organeve kompetente që mos arrinin deri në këtë gjendje të rëndë shëndetësore në të cilën ndodhet profesor Sokol Mengjezi. Një pyetje e fundit shkurtimisht, një thirrje ndoshta për avokatët e tjerë që kanë qenë në situata të ngjashme ku nuk zbatojnë pala kontraktore marrveshjen, çfarë duhet bëjnë në këto raste? Duhet bëjnë denoncimet menjëhershme? Të gjithë duhet të bëjnë kallëzim pranë organeve kompetente, por edhe drejtësia duhet të mos tolerojë me një plagosje të lehtë ose me një rrafje duke i dënuar ta kanibal, mund t'i them unë, kanibal të cilët një plagosje letë apo rafje e kanë si dobësi të ligjit, ku ndëshkojnë vetëm me gjobë ose disa muaj burg. U mendoj që prekja e çdo punojësi të sistemi të drejtësisë duhet ketë një ashpërsim në dënimin penal. Vetëm kështu mund të zgjidhet që njerëzit duhet ta kuptojnë që askush ka sistemi drejtësisë dhe jeta është e shtrenjtë. Që mos të pregat. Në rastin konkret dhe pyetja fundit se doni nga përgjigjja juaj, sa duhet të dënohen dhe çfarë pretendse mund të jap prokuroria mbi agresorët? Në rasti konkret kemi tentativë vrasje dhe një tentativë vrasje me paramendim është mbi 20 vite burgim. Jo më kot e siguruar vendi për të realizuar krimin, jo më kot janë siguruar mbi 3 persona, 4 persona për të marrë pjesë në një ngjarje për të rarur një avokat për të goditur, sidomos në organet jetësore, si që është koka ku ka një emorragji të theksuar në pjesën e pasme të hemisferës kokës, çka tregon që jeta e tij është në rrezik dhe nuk kemi thjesht një plagosje të lehtë, nuk kemi thjesht një raje, po kemi një vrasje në tentativë me paramendim, ku organet e drejtësisë ne do ta ndjekim dhe ta monitorojmë a pasapi këtë ngjarje. E qartë, ne shpresojmë shumë së pari që Zoti Mëngjesi të bëhet mirë dhe ta kalojë këtë situatë vështirë dhe të jetë mirë me shëndet. Së pari e më pas raste të tilla mos përsëriten më. Zoti Vishaj, faleminderit për kohën tuaj dhe qëndrimet që mbajtët. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit dhe ju të nderuar teleshikues për vëmendjen tuaj.